Është gjetur origjina e saktë e fjalës Dodona ose Dhodhoni, siç i thonë në dialektin e Atikës, dhe është krijuar me prapashtesën dhon, që përdoret për përbindshat, për emrat e kafshëve, gjendet edhe tek Poseidonos, Apidonos ose Apidanos, perëndia e ujit. Ka dhe kuptime të kafshëve të egra, të pemëve të egra, pra është prapashtesë fjalëformuese e greqishtes, dhoni dhe dhona për emrat femërorë dhe dhonos për emrat mashkullorë. Pra tema e emrit është dho, me një o të gjatë. Dhe kjo është gjetur vetëm në dialektin aolik dhe në gjuhën e Pelazgiotis ose të Pelazgëve. Është një dialekt i veçantë dhe është gjetur në një trajtë tjetër, dhomater edhe dhometer, që në greqishten e sotme do të ishte dhomitir me i, sepse eja e gjatë është bërë i në greqishten e sotme, prandaj dhe emri Dhemetra është sot në gjuhën greke Dhimitir, pra me i nga eja e gjatë. Tani është gjetur dhe në variantin dorik, dhamater, për shkak të harmonisë së zanoreve, ndërsa në dialektin atik është dhemeter, po ashtu për shkak të harmonisë së zanoreve. Fjalë për fjalë do thotë nën tokë, është perëndia e tokës e dheut. Dhe çuditërisht në gjuhën shqipe ka mbetur në kuptimin dhe, emër mashkullor, është gjetur gjithashtu në gjuhën tokariane Tekan. Ndërkohë që në gjuhën shqipe është varianti i bashkëtingëllores së pazëshme tok, nga tokan. Pra edhe fjala tok në gjuhën shqipe, edhe fjala dhometer në gjuhën e dialektit aolik, kanë pësuar të njëjtat ndryshime të bashkëtingëllores d nistore, që është bërë dh, vetëm në gjuhën greke dhe në gjuhën shqipe, dhe sipas gramatikanëve grekë, kjo ka ndodhur në shekullin e 10 të erës sonë, pra gjatë mesjetës. Pra gjuha shqipe ka qenë gjatë gjithë kohës në këto troje ku jemi ne dhe në fakt është folur më tepër pranë zonës së Atikës. Atje prej nga janë përzënë arbëreshët që quhen arvanitas sot. Janë përzënë nga Atika në shekullin e 15 nga grekët, vëllezërit e tyre arvanitas. Kjo është shumë e rëndë. Pra, për shkak se u gjet gjuha tokariane e shkruar me fjalë shkronja sumere, me pllaka prej balte të pjekura në vitet 1900 para erës sonë, varianti i shqipes tok është me një bashkëtingëllore të pazëshme dhe të paaspiruar. Ndërkohë që fjala dhe është me një bashkëtingëllore të zëshme dhe të aspiruar, e cila ndodh vetëm në greqishten e Atikës, pra Dhemeter u bë Dhimitër. Është emri i perëndisë së tokës. Është emri i gjinisë femërore, do thotë nën tokë. Pra, për shkak se në dialektin aolik është gjetur dhe dhomater, edhe dhometer, nën tokë, edhe dhodhon, perëndia e tokës. Po ashtu, për shkak se edhe Homeri e përshkruan që këta priftërinj Hellas quheshin, me kuptimin karrike, në mënyrë metaforike sepse ata shtriheshin në tokë pa karrike, të zhveshur, për t'i shërbyer perëndisë së tokës Dhemeter ose Dhodhon. Pra, pikërisht për këtë përshkrim që ata i dedikonin jetës gjatë gjithë kohës perëndisë së tokës, këta ishin njerëz të shenjtë. Sellas në Sellasia dhe Hellas në Hellasia. Sellasia është në Akean e sotme, në jug të Peloponezit, ndërsa Hellas është në qendër të Greqisë, është gjithashtu edhe në Shqipëri. Pra, përfundimisht, kjo është origjina e fjalës Dhodhon, perëndia e tokës.